Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në këtë leksion shpjegues. Sot do të flasim për diçka që na prek të gjithëve, fjalë për fjalë, si ta ruajmë identitetin ton kombëtar shqiptar në një botë që duket se po bëhet gjithnjë e më e njëjtë. E dini, identiteti ynë nuk u krijua brenda ditës, është një mozaik shekullor, një strukturë e ngritur me kujdes me anë të gjuhës, historisë dhe një ndjenje shumë të fortë përkatësie. Po lind pyetja, si po lundron ky identitet sot, në një modernitet që lëviz me shpejtësi maramendese? Në këtë shpjegues, dhe do të shohim bashkë se çfarë rrezikon identitetin ton sot dhe si mund ta mbrojmë atë pa e humbur thelbin ton në këtë epokë globale. Tani, mendojeni pak kështu. Në të kaluarën, rreziqet ishin të zhurmshme, apo jo? Flasim për ushtri, pushime të huaja, ndarje territoresh, gjëra që mund t'i shikje dhe të përballesh fizikisht me to. Ishte një luftë e mirëfill për mbijetesë. Por sot jemi në një realitet krejt tjetër. Armiqtë e rinj nuk majnë shpata apo armë dhe nuk I shpallin luftë askujt. Ata janë të heshtër, të padukshëm. Po flasim për globalizimin, konsumizmin e tepruar dhe atë rrafshimin kulturor që hyn në shtëpitë tona ngadalë, përmes ekraneve dhe stileve të reja të jetesës. Për ta kuptuar më mirë këtë, le t'i hedhim një sy agjendës son për sot, si një lloj plan programi I këtij leksioni. Do të kalojmë shpejt nëpër 6 pika kryesore. E para, identiteti dje dhe sot. E dyta, rëndësia e gjuhës shqipe. E treta, edukimi dhe kujtesa. E katërta, sfidat e emigrimit. E pesta, përplasja mes botës digjitale dhe traditës. Dhe në fund, se si t'i bëjmë bashkë modernitetin dhe identitetin ton. Okej, le të fillojmë direkt me pikën e parë, identiteti, dje dhe sot, dhe se si ka ndryshuar kërcënimet. Këtu na duhet vërtet të ndryshojmë lentën nga e cila shohim botën, sepse vërtet po kalojmë nga nevoja për të mbijetuar kundër perandorive, të mbijetesa në një botë pa kufi fare. Merreni globalizimin për shembull. Na ka dhënë mundësi fantastike, absolutisht, por nga ana tjetër, ka sjell këtë riskun që të rinjt të konsumojnë muzikë apo filma të huaj shumë më tepër se ata vendas. Këto janë ato që quajmë kërcënime të heshtura. Shtojmë këtu emigrimin masiv, gjuhën që zbehet, apo doksimin e atij edukimit mirëfillt kombëtar. Tani kjo nuk do të thotë që jemi dënuar me zhdukje, jo, por është pa diskutim një zile zgjimi që na tregon se mbrojtja e identitetit sot kërkon shumë më tepër vetdije se më parë. Që na çon natyrshëm te pika e dytë e kësaj analize. Shtylla e gjuhës shqipe, ose siç njihet ndryshe, themeli I kujtesës son. Dhe besoj të gjithë biem dakord që gjuha nuk është thjesht një set rregullash gramatikore apo mjet për të folur, është shumë më tepër se aq. Në fakt dëgjoni pak të citim nga materialet tona bazë. Gjuha është shtylla kryesore e identitetit kombëtar. Një kombë që humb gjuhën rrezikon të humbas edhe kujtesën historike dhe kulturën. Wow, është vërtet e fuqishme kur e mendon. Pa gjuhën tonë amtare, ne praktikisht humbasim atë çelësinë e artë që hap dyert e historisë dhe të folklorit ton. Pa këtë shtyllë, rrezikojmë që gjithë ndërtesa jon identitare të bjerë. Por le të tregojmë të sinqert, cili është realiteti praktik me të cilin përballemi? Nga njëra anë, kemi përdorimin e dobët të shqipes në diasporë, ku shpesh fëmijët e flasin gjuhën e huaj më mirë se shqipen, pastaj shohim rrjetet sociale të mbushura me deformime e fjalë të huazuara pa asnjë lloj nevoje. Por, në ana tjetër, e dim fikse çfarë duhet bërë. Zgjidhjet janë aty. Na duhen patjetër më shumë shkolla shqipe për diasporën, na duhen media dhe libra cilësor, dhe mbi të gjitha, edukimi vërtet nis aty brenda, në shtëpi nga familja. E me që jemi te familja dhe edukimi, kalojmë te pjesa e tretë e leksionit, edukimi dhe kujtesa historike. Këtu fokusi është te njohja e rrënjeve, sepse e vërteta është që një identitet mbijeton vetëm nëse ne ja mësojmë dhe ja kalojmë atë brezave të rinj në mënyrë të strukturuar. Mendojeni kështu. Një edukim kombëtar ka disa shtylla kyçe. Historinë, figurat e mëdha, traditat e patjetër, sakrificat e paraarsëve tanë. A e keni vënë re këtë paradoksin modern së fundmi? Të rinjt sot shpesh dinë gjithçka për historinë e një vendi të huaj në anën tjetër të botës, por nuk arrin të njohin historinë e tyre shekullore. Kjo mosnjohje krijon një boshllëk identitar të madh. Qëllimi këtu nuk është kurrë të izolohemi apo të refuzojmë të tjerët, asnjëherë. Qëllimi është thjesht të ndërtojmë respekt për atë se nga vim. Tani, ky boshllëk bëhet edhe më I rrezikshëm kur njerëzit ndryshojnë shtet. Kështu arrijmë në seksionin e 4, sfidat e emigrimit masiv, ku theksi vihet te dinamikat brenda diasporës son. Sot kemi miliona shqiptarë që jetojnë nëpër Evropë, Amerikë apo Australi, dhe nga këndvështrimi sociologjik ndodh një fenomen jashtëzakonisht interesant ndër breza. Brezi I parë I emigrantëve zakonisht arrin të integrohet ekonomikisht, por I ruan shumë fort traditat vendase. Kur vim te brezi I dytë, shohim që përdorimi I gjuhës amtare fillon të bjerë. E kur arrim te brezi I tretë,
Këtu nis ajo që quhet shkëputje e plot emocionale, ku personi integrohet plotësisht në kulturën e vendit të huaj. Dhe ky distancim vetëm sa zmadhohet nëse nuk kemi ura lidhëse. Dhe kjo na sjell te një koncept shumë të rëndësishëm: asimilimi kulturor. Ky është ai procesi ku një popull humbet ngadalë identitetin e vet dhe absorbohet nga një kulturë tjetër. Tani, nëse stërgjyshërve u duhej të rezistonin ligjeve apo dhunës për të asimiluar, asimilimi i sodëm është shumë ndryshe. Ai vjen në mënyrë shumë të sjellshme, përmes ndikimit të medjave, globalizimit dhe mungesës së vëmendjes sonë. Është një proces pa dhunë fizike, po ama pasoja në fund mbetet absolutisht e njëjtë. E me që jemi te media e interneti, hym direkt në seksionin e 5, bota digjitale kundër vlerave tradicionale. Kjo është, faktikisht, një nga përplasjet më të thella mes epokave që mund të përjetojmë. Mendoni pak mbi kontrastin. Nga njëra anë, kemi traditën tonë, e ngritur fort e besa, nderi, ajo lidhja e pandarshme e familjes, mikpritja jon proverbiale dhe solidariteti. Dhe befas, përballë kësaj, shfaqen krizat e epokës moderne. Një individualizëm ekstrem, ku secili sheh vetëm veten përmes telefonit, një materializëm thellësisht pragmatik dhe konsumizmi që thekson më shumë se sa gjëra kemi, sesa se çfarë njerëzish jemi. Ky dobësim i vlerave tradicionale sjell një krizë të thellë identitare. Dhe e dini ku arrin kulmi i rrezikut? Tek imitimi i verbër i trendeve globale. Rrjetet e huaja sjellin zhvillim dhe na hapin syt, pa diskutim na duhen, por problemi lind atëre kur fillojmë të nënvlerësojmë të përbuzimat që është e jona, vetëm për të imituar modele kalimtare që s'kan lidhja fare me ne. Të ndërtosh një identitet të fortë nuk do të thotë të refuzosh gjërat e reja, por të shmangësh atë imitimin pa kuptim që të heq tërësisht vetveten. Pra, si mund të ecim përpara pas gjithë kësaj? Këtu hym te seksioni 6 dhe i fundit i shpjeguesit ton, moderniteti dhe identiteti shqiptar së bashku. Çelësi i suksesit këtu qëndron vetëm tek një fjalë: ekuilibri. Për të mos u ankuar vetëm për problemet, ekziston një hartë shumë e qartë zgjidhjesh. E gjitha nis nga edukimi cilësor. E dyta, forcimi i gjuhës. E treta dhe e katërta, të promovojmë kulturën dhe të ruajmë traditat e mira. Dhe sigurisht, ndërtimi i urave të forta me diasporën tonë. Dua të ndalem një sekond këtu. Të jesh një individ modern dhe global nuk do të thotë absolutisht ta zgjesosh trashëgimin tënde. Po ta vini re, kombet më të suksesshme në botë janë pikërisht ato kombe që e trajtojnë kulturën e tyre me krenari maksimale. Çfarë duhet të mbajmë mend në fund të ditës? Ky citim i përmbledh të gjitha. Kërcënimi më i madh sot nuk është një ushtri pushtuese, por harresa, indiferenca dhe shkëputja kulturore. Për të rinjt sot, sfida nuk është më të mbijetojnë fizikisht në territore të vështira. Sfida reale është mbijetesa shpirtërore dhe kulturore në këto oqear me informacione dhe alternativa të pafundme digjitale. Dhe dëshiroj ta mbyllim këtë lekson me një pyetje paksa provokuese, por që ja vlen të mendojmë të gjithë së bashku. A do të jemi ne brezi që e ruan dhe e kalon këtë identitet më tej, apo do të jemi brezi që e harron atë? Moderniteti dhe tradita nuk kanë pse e përjashtojnë njëra tjetrën, ato janë bërë për të ecur për krah. Shpresojmë që kjo analist ju ka dhënë një këndvështrim të ri dhe më të qartë se pse ruajtja e identitetit ton unik ka një rëndësi kaq monumentale sot dhe për të nesërmen. Është një përgjegjësi për çdo brez. Faleminderit që na ndoqët.